Kemi të bëjmë me njerëz të cilët dëshirojnë kaos, anarki dhe duan të plotësojnë dëshirën e një djali të llastuar i cili akoma edhe në 108 ku është lindur rritur nuk arrin dot të marr vot besimin e popullit. Me të drejtë zoti Budina ju kthye dje dhe i tha mos na trasto. Nuk është pa asgjë ajo deklaratë. Çfarë ruan bota? Bota ruan teatrin e Epidaurit që është ndërtuar para 2500 vjetësh me mermer. Bota nuk ruan materialet e popullitit të cilat janë kancerogjene, të cilat edhe Instituti i Shëndetësisë e ka bërë këtë deklaratë. Ju e dini, mbase nuk e dini, por po ua them unë, aktorët të cilët kanë lënë eshtrat në atë teatr, kanë punuar nga 30 vjet, të gjithë ka ardhë çasti që janë ankuar, sepse ai material nëpërmjet nxehtësisë së projektorëve nxjerr një substancë e cila është helmuese. Nëse ju doni të helmoni artistët, atëherë dakord. Pra, e di çfarë është kjo? Kjo është një nismë për të vdekur artin. Është goditje ndaj teatrit, nuk është mbështetje për teatrin. Kjo është kapur peng nga seksioni kulturor i PD-s, i cili do me patjetër të kapet nga diçka dhe të nisi një revolt të sajuar popullore. Ju e shifni dhe në mitingjet, në 10 mitingjet e organizuara të opozitës, gjithmonë më pak njerëz kishte. Dhe tani erdhën u kujtuan tek çështja e teatrit.